Inspektorati ndërtimor urbanistik kombëtar i kthehet në Vlorë. Në orët e para të mëngjesit të së shtunës i nuk i është drejtuar zonës së Skelës, duke shembur disa objekte dhe mura rrethuese. Aksioni bëhet për t'i dhënë fund ndërtimeve informale. Në këtë zonë në total janë shembur 4 objekte, kryesisht lavazhe makinash, por edhe mura rrethuese. Në disa raste aksionet janë bërë për të rrafshuar gjithçka që ka mbetur nga ndërhyrjet e mëparshme. Aksioni ka vazhduar edhe para ditën e së shtunës. Në ndim të këtyre ndërhyrjeve janë edhe uniformat blu. Aksioni nuk ka kaluar pa përplasje dhe debate pasi pronarët e objekteve kanë kundërshtuar shumjen e tyre. Pretendimi që shtrojnë pronarët është se kanë të gjithë dokumentacionin e nevojshëm që tregon se këto ndërtime janë të ligjshme. Pas kësaj, uniformat blu të Vlorës kanë shoqëruar njërin prej pronarëve në komisariat. Muri i shkollës së Marinës gjithashtu do të prishet. I nuk informon se çdo objekt që preket nga projekti lungomares do të shëmbet.